Mirë brëma, ja ku takuam sërish në emisionin Këndë Vështrim. Unë sot jam në studio me Artur Roshin, kreun e ballit kombëtar demokrat, njëkohësisht edhe deputet në Kuvendin e Shqipërisë. Zotë Roshin, mirë se erdhe në emision Këndë Vështrim. Faleminderit për ftesën. Do ta nisim me situatën që po e shqetëson gjithë, pandemin. Apo menaxhon siç duhet qeveria shqiptare? Jo, në fakt, jo pse pozicioni im është i kundërt politikisht me qeverinë, por të gjithë shqiptarët e ndjejnë që roli paternalist i qeverisë mungon. Në çfarë kuptimi? Ne, duke parë vendet e rajonit, kemi parë që Kosova po përgatit një paket tjetër të radhës, si ndim për bizneset dhe për qytetarët e vetë, ndërsa Maqedonia gjithashtu, ndërsa ne ende kemi ngelur vetëm me disa ndima që ju dha, të thuash, fuqisë punëtore asaj pagës luftës për 3 muaj. Bizneset nuk kanë marrë ndim fare, taksat u janë marrë një lloj, vetëm se ju janë shtyrë për të bërë një lloj demagogjie disa afate të mbledhjes së tatimeve. Mirë po, kjo nuk e zgjidh problemin. Problemi vetëm se shtyhet, edhe është po i gjithë i brenda vitit. Pra vjen dhjetori, ku do t'i gjejmë parat bizneset për të paguar para qeverisë? Pra qeveria nuk heq dorë nga taksa. Zotë Roshi, ju jeni pjesë edhe Komisionit Ekonomisë, çfarë po bëhet aty, domethënë? Po. Te Komisioni Ekonomisë, le të marrim shkas nga vakcina. E cila kaloi si buxhet, kaloi një buxhet prej 4 milion dollarësh. Në buxhetin e vitit 2021 bëmë një marrëveshje me Covaxin. Problemi është që shqiptarët duhet ta kenë të qartë. Kjo pagesa, po ky pak kapar që është paguar për këtë aleancën, si thua, Covax, është ende në kufite asaj që aspiron, por jo në kufit e sigurisë së marrjes së vaksinës. Pra këtu janë mbledhur gjitha vendet më të varfra të botës, themi kështu, ose si që thuhet me etik vendet në zhvillim, pra janë rreth 180-190 vendet botës në këtë që kanë bërë marrëveshje me Covaxin. Pritet që vendet më të zhvilluara të ndihmojnë, pra të subvencionojnë këtu, që ne të marrim gati 20% të vaksinës, në qoftë se sigurisht qeveria bën demagogji. Kryeministrin e dëgjova dje që thotë që vaksinën do ta marrin mjekët, do ta marrin mësuesët e tjerë me radhë. Është shumë larg për të shkuar këndarja se kush do ta marrë. E rëndësishme është ta sigurosh atë. Ende nuk ka asgjë për të siguruar. Pra, marrëveshja me Covaxin nuk ka siguruar asgjë, po thjesht ka siguruar atë që ti aspiron për të marrë një vaksinë, edhe duhet të jetë një vaksinë e lirë, nuk dihet efekti se sa do të jetë. Por edhe mund të dështoj bërja e saj, edhe Covaxin mund të mos ta realizoj marrjen e saj. Kështu që në këtë kontekst do të thosha se jemi shumë larg për garantimin e jo thjesht cilësisë jetës, po të jetëve të njerëzve. Edhe qeveria, si në shumë gjëra, bën demagogji edhe këtu me jetën, pra me rrezikun e jetës së njerëzve. Kur gjërat ende nuk janë sigurta, domethënë siç është rreth kësaj Covaxit. Po, Covaxi thotë që ose thotë, dihet që brenda angazhimi i saj, pak a shumë moral, është brenda vitit 2021. Pra nga fundi 2021-shit. Pra ku gjithë bota ka filluar vaksinën për 15 ditë, 20 ditë, ne nuk e marrim dot fundi 21-shit. Edhe atëherë ne nuk e kemi të sigurt. Pra thjesht ngelemi aspirues të marrjes saj, por jo, nuk ka në garanci për marrin e saj. Kjo është e vërtet rrëzë saj. Një gjithë që është diskutuar shumë të Komisioni Ekonomisë është edhe rimbursimi. Po. A mund nga e shtjeloni më thjeshtë? Po, rimbursimi duhet të ndaj një gjë që vërtet u futën 1.2 miliard lek në bugjetin e vitit 2021, por nuk fillon që nesër, fillon për 2021-shin. Pra shumë qytetarë mund të marrin, ose qeveria e nënqonë si kur rimbursimi do të filloj që nesër nga mjekët e familjes. Jo, nuk ka një fond të alokuar në fondin e sigurimeve shoqërore apo shëndetësore, e cila mundet
të bëj nëpërmjet të bëj rimbursime nëpërmjet recetave të mjekut të familjes. Kjo gjë do të ndodhi nga janari dhe në janar të shohim. Ajo që mbetet këtu pikë pyetje mbi këtë fond që është krijuar nuk është vjen nga resurse burimore si thua është brendshme të sigurta, por mendohet se do të mlidhet nga të ardhurat që mendohet të jenë më shumë. Po si do jenë këto të ardhurat më shumë në ditën më të keqe edhe ku kriza po shkon drejt si thua drejt ngjitjes së saj, pra po thellohet. Atëherë si mendojmë ne që do rriten të ardhurat në 2021-shin më mirë se në 2020-ën? Këto vetëm të majtët i bëjnë, këto çmendurire. Pra ata vetëm gënjejnë orë e minutë, se njerëzit nuk kanë janë lodhur, edhe sigurisht të shpresojnë nga gënjeshtrat e tyre. Kaq kjo është e gjitha, nuk ka asnjë gjë. Është si me tërmetin, si me pandeminë, si me rritjen e gjendjes ekonomike e vështirë këtyre të nivelit ekonomik. E kështu me radhë, është një katastrofë në vetë. Po, është në funksion të 25 prillit, zgjedhjeve të ardhshme, domethënë. Po, ka një moral. Politikisht mund të luash, por ka një moral. Edhe për zgjedhjen e 25 prillit. Nuk mund të thuash gjëra që nuk qëndrojnë, nuk mund të thuash gjithmonë gjëra që e majta e ka vezë gënjeshtrën. Ashtu siç kundër e dim, nga e kaluara 50 vite prindrit tanë janë gënjur me ato realizimet e planeve 150%, ashtu vazhdojmë edhe sot me këto planet rreth 90-80%, gjëra që nuk janë të vërteta, vetëm se bëjnë majnë mekanizmat e shifrave, mundohet që ti majnë në kontrol, gjithë mekanizmat e shifrave të buxhetit, por duke mos regjistruar për shembull shpenzimet e çdo viti, po duke regjistruar në vitin pasardhës, sepse për të mbajtur parametrat e buxhetit, që gjasme janë brenda kufive dhe limiteve të lejuar që tregojnë që ekonomia është stabile kështu me radhë. Jo, ekonomia ka rënë në fund të detit, me që jemi në Durrës. Kështu që shqiptarët e shohin edhe kushdo qoftë që ka një ndërgjegje minimale, nuk mund të bëj politik me si thua me varfërinë, me mjerimin e qytetarëve të vendit vet. Por sërish nuk më bën përshtypje kur shikoj para të bite atyre që deri dje e kanë parë si kavi eksperimentale gjithë popullin shqiptar për 50 vite diktaturë. Kështu dhe të bitë nuk e kanë problem gënjeshtër, është me pakta që bëjmë. Qëndrojmë sërish të këzjedhët e 25 prillit, a jeni dakord me formulën e gjetur me cilën do shkojnë këto zgjedhje? Jo, aty është ndryshuar kushtetuta për të garantuar me aq sa mundet kryeministri pushtetin e vetë, vazhdimësinë e tij. Nuk ka rëndësi këtu për diskutuar mundet apo s'mundet apo gjithë kjo zemrat popullore që ekziston do t'i japi atë që meriton atij, po ne themi çfarë bën ai. Me këtë kodë, këtë gjë ka bërë. Ndërhyrjen në kushtetut e ka bërë posaçërisht për pushtetin e tij personal. Pra, është sjell një lloj si Hitleri. Edhe Hitleri në parlament e kaloi. Ligjin për vendosjen e diktaturës. Kështu që të mos mendojmë se po kaloi nga parlamenti, është thjesht e ligjshme. Jo të gjitha ligjet që janë shprehin vullnetin e shumicës, edhe jo të gjitha ligjet janë të drejta. Ligjet mund të kenë kartonin, që nevojitet numrat e kartonave, por zdo të thotë se ajnë vetë vete mbartë situash vullnetin, edhe është i drejtë për gjithë shtresa shoqërore të popullsisë, në qoftë se do të marim, sepse ka shumë ujtë tilë, sa të duash, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën. Kështu që me këtë kod zgjedhor, të cilin kryeministri e instaloi situash me forcë, me kokë forci, edhe kundër nuk po i pretë rekomandimet e ka marrë fund kodi, pra nuk mund të presi rekomandimet e Venecias, kështu ligjërisht, ose zyrtarisht. Në dhjetor pritet vinë për të vinë si rekomandime, por... Po, pritet vinë rekomandimet, por qeveria është prejur, kodi ka mbaruar, pra e ka këthyrë prezidentin mrapsh, e rivotuar,
Do thotë që ka marrë fund nga ana, nuk ka shans nul, për ta kthyer juridikisht, për ta kthyer, është vetëm gjykata kushtetuese e cila nuk ekziston, dhe kështu që në këtë kontekst me fjala i ka marrë fund. Me këtë kod do shkojmë në zgjedhjet e 25 prillit. Po, ligjërisht, po, edhe nga ana juridike. Pastaj rekomandimet mund të bëhen për herës tjetër sipas majorancës. Këtë ka Zoti Roshi, ju si balli kombëtar demokrat do jeni sërish pjesë e opozitës bashkuar në këto zgjedhje? Shiko, balli kombëtar demokrat i ka marrë dy mandatet, i imi dhe i Besim Tërëplini në parlament, për shkak të taktikës partisë, për të krijuar një profil tonin politik, dhe, por jo për të shkëputur nga linja politike e opozitës që quhet tani jashtë parlamentare. Thjeshtë taktika është për të krijuar profilin e ideve tona, të personaliteteve tona politike, edhe për të bërë më aktiv, më të qëndrueshëm në lojën politike të opozitës. Pra, thjesht për të potencuar politikisht partinë. Ndërsa qëndrimet politike kanë qenë të njëllojta me opozitën jashtëparlamentare, pra me Partinë Demokratike dhe gjithë aleatët e tjerë. Le të vlen këtu për të përmendur zgjedhjet e fundit lokale, në cilat ne nuk morëm pjesë, mbasi partitë e tjera që janë në parlament morën pjesë tërësisht, Balli Kombëtar Demokrat nuk mori pjesë. Pra ky është një qëndrim, është një fakt i cili tregon vendimet tona politike me kë janë në kohezion të plot. Pra janë me frymën opozitare edhe me shqiptarët në tërësi, pra me sensin e zhvillimit të vendit, edhe me atë që me prosperimin e tij dhe me atë që ne dëshirojmë të bëjmë për shqiptarët. Pra një kundërshti e fortë ndaj Partisë Socialiste, ndaj qeverisë, është ajo që ne besoj e kemi bërë gjatë kohës në parlament. Nuk ka rëndësi, unë nuk maj përgjegjësi për të tjerët ose për makropolitikën, unë maj përgjegjësi për partinë që drejtoj, edhe këtu nuk kemi ndonjë gjë që kam qenë kundër ndryshimeve në kodin zgjedhor, por kryesisht në kushtetut. Kam votuar marrëveshjen PD-PS të 5 majit, marrëveshjen që u bën në ambasadën amerikane, pavarësisht se mua realisht nuk më pëlqente, por duke parë që ishin perëndimorët, si thua, garanti në këtë zgjedhje, pra ishte ambasada amerikane, atë dobësin e frontit perëndimit ne dihet që e kemi dhe të trashëguar, kështu që në këtë kontekst unë e votova atë, edhe çdo veprim tjetër përveç kësaj ka qenë në koherencë të plot me qëndrimet opozitare si thua, të një konservatori. Që do të thotë që ne, pavarësisht nga momenti situata, Balli Kombëtar Demokrat është graviteti i bindjeve të djatha në Shqipëri, janë idetë e mitatfrashe që nuk mund të zhbëhen, sigurisht ne i kemi mbajtur gjallë ato, dhe themi që në aksionin opozitar të nesëm do absorbohen edhe do të zënë vendin e tyre që takon qoftë si filozofi politike, qoftë si profil politik brenda saj, edhe profilin programor brenda koalicionit të nesërm qeverisës. Aksioni opozitar, a ju duket që opozitë e bashkuar është e vonuar në zbritjen në terren, ndërkohë që majoranca ka avancuar në këtë drejtim, sa i përket fushatës elektorale? Ka zëra që mendojnë kështu, mirë po unë do thosha që jemi tamam në moment, nuk besoj se ka kaluar kohë e kotë, sepse sa mbaroi zgjedhjet, si thua, brenda vetes Partia Demokratike, është në kohë për të bërë ndoshta vijnë e parë, po themi ne të parë të qarqeve, dhe me sa kemi dëgjuar, ato janë konfiguruar, kush do të jenë të parë të qarqeve, pra ata do të udhëheqin fushata, deputetët e parë të listave, dhe kjo besoj, unë e quaj që fillon fushata, sigurisht radhë dytë besoj që është e aleatëve, dhe pastaj nga dalë deri në afatin që lejon kodi zgjedhor, gati deri një muaj para ditës zgjedhjeve, mund të plotësohet në mënyrë nga dale për të përthithur dhe absorbuar në mënyrë të arsyetuar
të mençur çdo burim njerëzor për ta integruar në lista e gjithë koalicionit opozitar, pra përthirrur çdo energji cilësore, thuash, të shkallës së mendimit të njerëzor që përfaqësohet nga individ të gjithë forcave politike, po edhe të shoqërisë civile. Pra unë kështu do ta ndaja vetë, nëse do të kisha si thua të drejtën e dhënjes së mendimit. Vije parë të partë e qarqeve nga Partia Demokratike, vije dytë aleatët, vije tretë pasaj vinë gjithë vendet e tjera të... Një kush që ju vu dje paka shumë një pronësit të zotit Duka që tha në qofës me kam i dytë ose i tretin durës, nuk dhe në pjesë e opozitës bashkuar, do dalë më vete një farë mënyrë. Sigurisht kjo është drejtë zotit Duka të thotë, por nuk kishte në një endoqa, edhe nuk besoj se kishte në një... nuk shpërndaj në një negativitet përsa e përket bashkëpunimit opozitar, ishte shumë korrekt, ishte në kohezion të plot me gjithë opozitën, edhe qëfar të keqe ka në fund fundit, për deri sa do tjetë deputet, pëse tjetë i gjashti, ose i pesti, dhe të mos jetë i dyti apo i treti. Thjesht njëri e kërkon për moral, duke qenë që përfaqëson një parti politike, këtu nuk duhet ndarë, duhet heqim dorë nga këto gardhet e partive. Unë do të thoshe qeveria e nesërme ka një kryeministër, të tjerët kanë vëndet që u takon e qeverisjen e nesërme në përputhje me marveshjet, me historikun, me kontributet që jepe në zgjedhje, edhe në këtë kontekst nuk kemi pse, në qësë do të ishim në një vënd më të zhvilluar, do të gjithë koalicionit do të quashin si fraksione brënda federatës të themi, edhe ashtu si shkundë ndodhë, për shumë partinë konservatore angleze, kryetarët e partive aty fraksione që ndrojnë të heshtura, në momentin që dështona e që është kryetarë partije, për një kaos që merë, atër e vjen radha tjetëri i cili është në drejtimin, në një rrymë që është kundër ti, por sigurisht janë të kundër të po jo kundër shtarë, në opinione, po thelbi që ndrojnë aty. Pra në kauzat të ndryshme, në gjërat, në problemet të ndryshme janë të kundër dhe këshu janë të përfajsura rrymat dhe në qëse do t'ishim për shumë në Angli, do t'ishim një federat, ku shdo kush nga aleatët do t'kishte një rrymë politike brënda dhe do t'i vindja, sigurisht që nuk bëhe fjalë për qënë deputet. Ndërsa tani jemi ende me një mëndësin e shkuar, pra themi që aleatët i shikojmë si jashtë gardit të të madhit, të shpisë së madhe, kjo duhet marë fund për mendimit tim dhe besoj që ka një kthjellim të Partisë Demokratike, ka një vlerësim të thuash të situatës së nesërme për bashkëpunimin e gjithë aleatëve dhe për të patur një koalicion më të qartë, më cilësor, jo të parcelarizuar. Politikën e bën kryeministri, nuk e bëjnë aleatët. Më thuj një rast të vetëm që aleatët kanë prishur punë. Janë thjeshtë kështu gjëra që për ambicjet vogla të njerëzve të vegjël që rrinë në rangjet e tretë apo të katërt të rreth partive të mëdha, edhe xhelozia sigurisht është njerëzore, e kupton, e stimuluar. Thonë që aleatët nuk duhet jenë ose i marrin kot mandatet, unë them që jo. Aleatët janë menaxher politik, nuk janë si përmarës politik, nuk janë menaxher politik. Menaxherit janë të gjithë ata që janë demruar që kanë postë dhe bërna partisë demokratike, ose qoftë dhe bërna LSI-së, qoftë LSI-a do e ketë koalicion vetë. Aleatët janë menaxher politik. Me menaxherit, me stilin e menaxherve politik, Thatcherin zori Anglinë nga gropa kushërën ekonomike, sepse nuk ka qenë ky niveli i zhvillimit të ekonomisë dhe mënyra se si funksionon sot tregu i lirë. Kështu që me sipërmarrje çdo kush nga ne merr përsipër të bëjë diçka, pra merr përsipër sjell një sasi votash. Kur Partia Demokratike pretendon se vendos një personalitet të saj brenda radhëve të saj dhe që ka një fis të madh, ka një kredibilitet dhe ai i shton Partisë Demokratike janë 100 vota, ja 200, ja 300, ja 500 vota të shtuara për te i siglis,
ndërsa aleatët shtojnë vota të tjera për te i siglis. Me pakta është 10.000 vota e sipër. Atëherë mandatin e ka marrë vetë, nuk ja ka dhuruar askush. Problemi këtu është që ne duhet kemi koezionin jashtë këtyre cingrimave të vogla. Nuk është momenti që diskutojmë të vëmë në peshoren e farmacisë influencat e njëri tjetrit. Pra, duhet jemi të gjithë tolerant edhe duhet paka shumë të adresojmë besim tek ai që është lideri i opozitës. Edhe duhet ta besojmë shumë, fjalë. Kjo është paka shumë ideja. Zoti Roshi, Balli Kombëtar Demokrat ende nuk ka marrë një vendim të qartë se do dalim më vete apo do të jetë pjesë e koalicionit opozitar. Sigurisht ne kemi qenë jemi pjesë e koalicionit opozitar, jemi, por vendimi për momentin e fundit është një gjë që ka një sens dy palësh. Ju jeni përgatitur për dalje edhe në vete, besoj? Po sigurisht, po nuk është kjo që duhet, më fjalë, në këto momente. Unë do të thosha që linja politike jonë është e njëjtë me opozitën jashtë, por kjo nuk ka bërja e pjesë në koalicionin e gjithë opozitës, nuk ka një faktor, vetëm ne. Është me dy shigjeta, pra është dhe faktori tjetër që është Partia Demokratike. Kështu që në këtë kontekst unë do thosha që ende Balli Kombëtar Demokrat nuk ka marrë një vendim se çfarë do të, sepse nuk varet vetëm nga ne kjo se çfarë do të bëj, do të jemi në koalicion e Partisë Demokratike apo do të jemi më vete. Qëndrimet tona kanë spikatur opozitare. Besoj që ndërsa kur vim në planin e antikomunizmit, këtu nuk mund të flasim që Partia Demokratike konkuron me ne, është më antikomuniste se sa Balli Kombëtar Demokrat, se këtu pastaj nuk besoj se bën sens. Partia Demokratike është një qendër e djathtë, sigurisht që ka shumë ish komunista liberal brenda saj, dhe prandaj pozicioni i saj është në bosh është qendër e djathtë. Balli Kombëtar Demokrat është një parti konservatore, pra ka filozofinë konservatore moderne europiane të ideuar nga Mitet Frashi. Bashkëpunimi i këtyre dy filozofive në fakt në perëndim jep atë produktin e gjithë së djathës. Do ishte mirë ndoshta edhe gjitha partitë aleate vërtiten rreth këtyre dy filozofive, nuk ka rëndësi trajta që ato marrin. Pavarësisht se Boshtet për fat Balli Kombëtar Demokrat ka boshtin e filozofisë konservatore, por kjo është nuk është për meritën time, është për merit të Mitat Frashit dhe të shkuarës të Partisë Balli Kombëtar Demokrat politike, por edhe time sigurisht politike. Ndërsa Partia Demokratike ka vendosur për shkak të fuqisë dhe për shkak të pozicionimin për shkak të fuqisë që ka, edhe të angazhimit që merr në raport me qytetarët. Pra pozicionimi i saj përderisa boshti i saj është liria, është një qendër e djathtë. Pra bëra këtu një lloj shpjegimi kështu. Qëndrojmë pak tek zhvillimet në Kosovë, zoti Roshi, është bërë thuajse pjesë e politikës brendshme tonë, domethënë zhvillimet që ndodhin atje. Dje është ngritur një komision hetimor. Nuk e di nëse jeni pjesë e këtij komisioni hetimor, domethënë jo. Ky komisioni hetimor të ngjan me ato gjyqet popullore, dhe kanë në sfond një gjyq popullor që u bësh një armiqve të popullit dikur. Fiseve të tona të thuash, që kemi qënë si armiqa për aksionar të partis, të regjimit komunist, edhe me këtë më gjanë, pra, po përfundimi ti do tjetë një fiasko, do tjetë një gjë pavler, është që shkundër ka ndështuar gjithë komisionet hetimore, së fund mi letë kujtojmë këtë presidentit, pra, ishte thjeshtë shumë tym për asë gjë, me që jemi në prakë të zgjedhjeve edhe kjo e njëta gjë, do të bëhet nga që e shikon... Për dëmtuar imajin e konkurentit një kamë njërë? Mundohet të shfryzoj gjdo element, sepse e shikon rrezikun e vetë që largohet nga politika, zoti Rama, dhe mundohet, nuk ka skrupuj moral, e majta s'ka në tërsi, por lere në këto momente që është para pushtetit që erëson sytë edhe përveç pushtetit nuk njohin asë familje, asë misia, asë gjithë tjetër. Edhe në këtë palere më pasaj kode morale të garimit politik mi disë kundështarve politik. Sepse edhe kur garon, ka disa kode morale, edhe me kundështarin.
Kjo gjë është ngritur 3 herë për shkak të sa më mëndon. Un kam qenë shumë i ri, në 2005, kam qenë kandidat për deputet në zonën e Gjirokastrës në emër të gjithë opozitës atëherë. Dhe zoti Basha është ngritur e njëjta histori nga Partia Socialiste. Ishtë ngritur kur është bërë kryetar bashkije, nërsa sot vetëm ka ndryshuar trajta asë një gjithë tjetër. Gjoja, unë do të thosha që nuk ka shqiptar të din mirë, nuk ka ndjesi këtu për se një x person nga Shqipëria ka bërë çmos për të dëmtuar po themi ne për të sabotuar luftën e UÇK-s, për t'i bërë ata transparent përballë Beogradit ose për të ngritur akuza të rreme ndaj tyre, kështu gjëra, nuk kanë lidhje këto me zotin Basha, me thënë drejtën. Do të dështojnë, nuk janë pjesë atij komisioni, sepse ai komision do të ngrihet nesër në mënyrë të rrufeshme, ngrihen dhe se si do të vënë ato, do të propozojnë, po themi ne, edhe kjo me një shpejtësi të rrufeshme, jo me një procedurë normale. Kjo antarët e komisionit. Kështu që mbetet për ta parë, po është si një gjë që do kaloj, nuk është si një tym që era pastaj do ta marrë edhe ere zgjedhjeve do ta zhduki, do ta hedhi, sepse nuk mund të bëjnë këta pjesë, po themi ne, të lojës së gjykatave, aq më tepër të gjykatave ndërkombëtare, me propagandën këtu boshe që është thjesht për të bërë pis një njeri që i rrezikon karrigen kryeministrit. Nuk parangjisin këto gjëra, do të dështojnë, nuk ka asnjë gjë. Ajo që këshilla ime për si thosh për kraun opozitar është kjo që ne duhet të qëndrojmë fort. Edhe duhet përballemi sigurisht edhe me këto akuza që ata mund të hedhin, me logjikë, me argumente kundërshtuese, çdo ditë, çdo natë, dhe jam i sigur që në fund të debatit ata do të dalin të humbur, nuk do të dali opozita, sepse gënjeshtra, sido që të jetë propaganda, sido që të jetë, duket që nuk ka rënjë. Edhe gjërat ku nuk kanë rënjë janë destinuara ti marrë era. Kështu që në këtë kontekst do të thoshja që Partia Socialiste përveç se tregon në intuitën e saj ende nuk është larguar e shkuara e baballarëve tyre politik, pra që sindrom që qëndron në subkonsciencën e tyre dhe veprojnë në momentet kur mendohet që u rrezikohet pushteti me shpifje monstruoze dhe me gjëra që nuk ka vlerë. Për shembull hetimin e UÇK-s të UÇK-s në territorin tonë. Qarë do t'i jetojnë UÇK-s në teritorin tonë? Qarë ka për t'i jetuar parlamenti, që lidhje ka? Pse në këtë ko? Së kanë lidhje këto, për qarë në këtë ko? Pse së është bërë kjo? Po themi ne në qofse, e para njerë që ke qenë 8 vjetë në pushtet, në qofse do të duhe fuqie pushtetit, për ta bërë, pëse se ke bërë? Ne dim që të majtët janë internacionalist edhe ata që janë nacionalist komunist janë të rallë, por kryesisht ata janë internacionalist, pra vëndi tyre, adheu tyre është gjithë bota, është do vëndi botës, kështu që nuk besoj që shqiptarët e din mirë që komunistëve nuk u bëhet vonë për asë për Kosovën. Ne për çfarë nga e humëm Kosovën? E humëm për shkak kanë dhënë kontribut të tyre komunistët për ta humbur. Pjesë të tjera të territorit i kemi humbur edhe për shkakun e kontributit që ata kanë dhënë. Sa njerëz kanë vrarë komunistët në Kosovë, në pjesën e Maqedonisë? Masakra të tëra. Për të mos u futur sepse këto janë mos duket që s'ka rëndësi me urdhën e kujt, me urdhën e Komitetit Qendror, ha? Ka qenë Ramizalis, apo ka qenë ati, apo i këti urdhë nuk ka rëndësi. Pra, këta nuk mund të bëjnë nacionalistin kur janë, kur i vetëmi qëllimi tyre është vetëm pushteti. Këtë Roshi, qëndrojmë të kështë e fundit që ka shqetësuar jo pak opinionin shqiptarë, si që është marrëveshja për detin që ka shkuar në Hagë. Si e gjykoni ju trajtimin nga Hagat kësaj qështje? Po, dhe marrëveshja për detin,
sigurisht që Rama për hir të pushtetit negocion çdo gjë. Edhe në këtë moment duke bërë duke shfrytzuar disa të drejta ndërkombëtare, është munduar të bëjë disa manovra, të bëjë sikur si kupton ca gjëra për të lënë të zgjedhë Greqia dhe për të shtyr, po themi ne, zgjerimin e saj sipas drejtave ndërkombëtare që ka. Pra ai që thotë i pari e shtyu un quhet e bërë, dhe kjo është e drejta ndërkombëtare. Dhe mirë po, negociatat kanë kohë që kanë filluar. Ka kohë që kanë filluar. Që në kohën kur Partia Demokratike, kur Zoti Berisha ka qenë kryeministër, është rënd akord me qeverinë greke për ta gjykuar në gjykatë ndërkombëtare. Dhe nuk ka rënësi në këtë gjykatë ndërkombëtare. Gjykohej për vinë ndarëse të detit. Partia Socialiste erdhi me atë që do ta rinegocionte dhe nuk bëri asnjë gjë. Përveç se përfundimi i saj, i këtyre negociatave që bëri, është lëshimi i hapësirës detare. Në këtë moment, nga presioni, qoftë i opozitës, qoftë e institucionet e tjera, po mbarë opinioni publik shqiptar, e detyroi qeverinë që të tërhiqet në një farë mënyrë nga marrëveshja, mos ta firmosi atë, edhe të detyrohet të shkojë në Hagë, por unë më shumë do ta quaja që është iniciative e qeverisë greke, siç kundër është anoncuar, për ta çuar në Hagë, edhe sigurisht ata kanë pranuar, edhe kjo është një lloj fqinjësie pozitive e tyre që pranojnë që arbitri të vendosë kufirin. Por po të ishte për qeverinë, qeveria në një farë mënyrë e ka dhënë atë para se sa ta vendosi gjykata. Gjykata është shansi i fundit për të që ne të marrim kufirin ose vija kufitare të kalojnë në vendin e dur atje ku ne na takon. Thash çështja e fundit, por do ta mbyll me një pyetje të fundit, si më sa doni. Pritet. Jam i hapur. Zgjedhjet në SBA, domethënë. Sigurisht un jam shprehur edhe dëshira ime ishte të fitonte konservatorizmi si filozofi, pra të fitonin republikanët dhe përjedhoi presidentin që është sot i Shtetit Bashkuar të Amerikës, zoti Donald Trump. Edhe atje pati probleme. Sigurisht demokracia amerikane është solide edhe është pak prononcimi rrallë, sepse ne jemi mësuar që gjithmonë kur del fituesi po, dhe... por këtë radhë siç kundër kemi dëgjuar nuk janë të majtët, janë një lloj kudo që të shkojnë. Edhe në hënë që të shkojnë, komunistët ngelen komunist, veprimet i bëjnë një lloj. Nuk ka rëndësi janë këtu apo janë në Amerikë. Në Amerikë është gjithë turistia e pjesës tjetër të njerëzve, pra është konservatorizmi e ka bërë Amerikën, e djatha e ka bërë Amerikën, nuk e ka bërë majta. E majta atje nuk është e majtë sigurisht, sepse ata socializmin në qofse për të mos u zgjatur, u përmend gjatë një nga ato kandidatët kishte një rrym socialiste të hedhur në publik, Sanders, dhe ata u tërhoqën, pjesa tjetër u tërhoqë, sepse Amerika nuk mund të pranoj termin socialistë, kap gjaketën me dorë, po të thush komunistë socialistë, do Amerikani. Kështu që në këtë kontekst ata u tërhoqën, janë në një nivel tjetër, demokracia sigurisht nuk cënohet, por ende për mua, betejë nuk ka mbaruar. Do të priten institucionet e gjukatave, pra institucioni gjukatës është aji që vendosë mbi çdo gjë dhe thotë fjalën e fundit, ndërsa këto pastaj shpallja televizive që është bërë se fitoi Joe Biden, këto edhe mund të jetë fitus, si pas tyre, po përderi sa kundështari ka rezerva, nuk perceptohet që në Amerikë, po në gjitha vëndet e përëndimit, ju fitoni kur të një fund për fitus, sepse garën e bënë me mua. Nuk ka këtu si në lindje. Në lindje është që e rëmben edhe fitova unë, se s'ke që më bënë. Nësa në përëndim, në qofë se garojnë dy veta, ti garon me humë si duhet pranoj humëja dhe duhet t'i uroj fitusit fitore. Në qofë se nuk pranoj humësi, atëre me kë ke fituar? Thota i fitova unë, fitove ti, kush fitoj?
sitoj askush, kështu që është gjykata ajo që vendos. Edhe ashtu siç kundër si duket kemi një do të ketë mbas këtyre besoj ndërhyrje pastaj në përmirësimin e institucioneve demokratike amerikane në ato vende që ka patur probleme në mënyrën e votimit, besoj do të përcaktohen më qartë këto. Pra, kemi një moment që do të përmirësohet me këtë kanë demokracitë e perëndimit. Zoti Trump ka dhënë sinjal që ka filluar ta njohë në një farë mënyrë. Jo, nuk është thjesht e kam ndjekur me shumë vëmendje. Ajo agjencia që i dërgoi letër për dërgimin e informacioneve presidentit të zgjedhjeve që quhet Joe Biden, ajo nuk do të thotë që ajo është një agjenci, nuk është ajo që e njeh fitoren. Zoti Trump sigurisht e djatha ka moralin, respekton rregulla, përderisa rregulli është që ka një pretendent edhe kërkon të marrë informacion sepse nesër është i mundshëm për ta drejtuar shtetin nëse gjykata do vendosë në favor të tij. Kjo agjenci nuk ka pse të mos i çojë informacionet e duhura ose presidenti Trump nuk ka pse të mos ta kur thot që Amerika është e para, është vërtet Amerika e para, dhe e djatha këtë ka ndryshe nga e majta, që patriotizmi është një shkallë të lartë edhe cilësore, ndryshe nga patriotizmi fals i së majtës. Kështu që ajo agjensi nuk vendos fitoren, por ajo agjensi jep informacionet, ajo që vendos përfundimisht fitoren në Shtetet Bashkuara të Amerikës, është gjykata federale e Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe mbase do të përsëritet sërish momenti një lloj si me George W. Bushin. Pra edhe atëherë e vendosi gjykata. Gjërat e tjera nuk besoj që ka problem atje. Edhe Joe Biden për të vërtetë s'është treguar i rezervuar, nuk ka folur gjatë kësaj kohë që ka patur rezerva. Ka respektuar në farë mënyrë, ka pritur rezultatin final. Ka pritur rezultatin, po, atë që ndodhi, pavarësisht se aty ka patur për shembull, të gjithë e kuptojmë atë mbas datës 3 nëntor, ç kuptim kam pasaj që ti çon vota dhe duhet numëruar edhe ato vota që janë mbas orarit të datës zgjedhjeve. Ka kuptim? Nuk ka kuptim. Hajde të rrim dhe një javë apo 10 ditë, ndryshohen sa herë të duash, sa më gjatë ta lësh, aq herë mund ndryshojë fituesi, kështu që. Ose ka probleme me këto po themi ne me softueret. Kanë qenë besoj të programuara keq, siç thonë që votat e një kandidati i merr tjetri. Megjithatë, ne nuk dëshirojmë, kjo është dëshirë e imja, që të fitoj ose gjykata të vendos për Donald Trump, por ne duhet të shikojmë në farë mënyrë problemet tona si shqiptar, edhe duhet ta vlerësojmë Amerikën kushdo që fiton atje si një aleat serioz edhe të vërtet. Kështu që miqtë opozitës nuk i mungojnë nga të dy kampet politike të atyeshme, edhe them që do të jetë një mbështetje e mirë të fitojë kushdo president, sepse via politike e Amerikës është e përcaktuar, por edhe lidhjet njerëzore janë me të dy krahët, edhe aq më tepër që amerikanët janë të ftohtë, edhe të gjykushëm në një farë mënyrë. Majnë atë ekuidistancë nga palet politike. Kështu që ajo që na duhet ne është të punojmë për zgjedhjet që vijnë, sepse tjetër gjë nuk ka pse të na shqetësojë, duhet na shqetësojnë problemet e brendshme tonat, edhe sigurisht duke qenë atë kontekstin e marrëdhënieve ndërkombëtare dhe aleatët tanë strategjik, por ato ne nuk i kemi cënuar, asnjëra palë për të vërtetë nuk i cënon. E djatha jo se jo, por kemi të reguar që nga Afrika nuk i ka cënuar dhe kjo e majta që ka qenë. Këtë roshtë të përëndrojë që të kisha sot në misionën këndvështrim. Faleminderit juve që më datë mundësinë. Të ndëruar të shikues, ky është këndvështrim për sot, ishëm në studio me Artur Roshin, kreu në Ballet Kombëtar Demokrat. Unë lë takim sërish në misionën e ardhshëm, bashkë, natën e mirë.